Përdorimi i shkronjave vetëm dha dhe apostrofit në anglisht. Kur përdorim gërm të madhe dhe kur përdorim apostrof. Si fillim, le të shikojmë këta shembuj për të parë se si përdorin shkronjat e mëdha dhe apostrofet. Albania celebrates Independence Day on 28th November. Shqipëria feston ditën e pavarësisë me 28 nëntor. Mario speaks English, German and some Italian. Mario flet anglisht, gjermanisht dhe pak italisht. It's really cold today. They say it will snow tonight. Është shumë ftohtë sot. Thonë se do të bjerë borë sonte. Anya staying at her parents' house this week. Anya po qëndron tek shtëpia e prindërve këtë javë. Kapitalizimi, shkronja e madhe. Ka shumë raste kur duhet të përdorni shkronja të mëdha. Për shembull, për të filluar një fjali ose për përemrin I. Përemri un. Këtu janë disa rregulla të tjera të rëndësishme për përdorimin e tyre. Ditët, muajt dhe festat e rëndësishme, si dhe festivalet, por jo stinet. Ja disa shembuj. Her birthday party is on Monday. Festa e ditëlindjes së saj është të hënën. Schools are closed at Christmas. Shkollat janë të mbyllura për krishtlindje. It rains a lot in March and April, but the summer is very dry. Emrat e njerëzve dhe vendeve. Shkruajnë me shkronjë të madhe emrat e njerëzve dhe vendeve, duke përfshirë rrugët, planetet, kontinentet dhe vendet. Ja disa shembuj. James Smith has lived on Oxford Street in Manchester for 10 years. The Earth is the third planet from the Sun. Russia is in both Europe and Asia. Fjalët që vijnë nga emrat e vendeve, për shembull, gjuhët, kombësitë dhe mbiemrat që u referohen njerëzve ose gjërave nga një vend, rajon ose qytet, shkruhen gjithmonë me shkronjë të madhe. Gjithashtu dhe emrat dhe mbiemrat që vijnë nga emrat e feve. Për shembull, some Canadians speak French. Disa kanadez flasin frëngjisht. Londoners eat a lot of Indian food. Londinezët han shumë ushqim indian. Most Muslims fast during the day of Ramadan. Shumica e muslimanëve agjerojnë gjatë ditës së Ramazanit. Titujt dhe emrat e institucioneve. Emrat e organizatave dhe zakonisht fjalët e rëndësishme në titujt e librave dhe filmave shkruhen me shkronjë të madhe. Kur titulli i punës së një personi shkon përpara emrit të tij, shkruhen të dyja me shkronjë të madhe. Nëse titulli është i ndarë nga emri, shkruhet vetëm emri i tyre me shkronjë të madhe. Ja disa shembuj. Vjosa Osmani, the president of Kosovo, is visiting President Biden tomorrow. Vjosa Osmani, presidentja e Kosovës, do të vizitoj nesër presidentin Biden. The chief executive officer lives in Chicago. Shefi ekzekutiv jeton në Chicago. We are reading War and Peace with Miss Diana, our teacher. Ne po lexojmë Luftë dhe Paqe me zonjën Diana, mësuesen tonë. Kur përdorim apostrofa? Në anglisht, apostrofat përdoren për të shkurtuar një fjali ose për përemrat pronor, pra kur tregojnë një posedim. Ja disa shembuj. It's raining. It is raining. Pra, it's e barabart me it is. Don't worry, it won't rain. Don't, e barabart me do not. Won't, barabart me will not. He can drive because he's broken his leg. Can't, barabart me cannot. He's, e barabart me he has.
I'd like an apple juice, please. I'd e barabart me I would. You'll be fine. You'll e barabart me you will. Vini re se është një kurje e ti e it is ose it has. Është një formë pronore e përemrit it. Ja disa shembuj. The dog is chasing its tail. Qeni po ndjek bishtin e tij. Are you sure it's okay for me to ring you so early? A je sigurt se je në rregull që të telefonoj nesër herët në mëngjes? It's rained a lot this week. Ka rënë shumë shi këtë javë. Kur përdoret për posedim? Ne përdorim gjithashtu një apostrof me shkronjen se pas një emri, zakonisht një person, kafsh ose grup, për të treguar se emri zotëron dike ose diçka. Ja disa shembuj. My dog's favorite toy is a big blue ball. Lodra preferuar e qenit tim është një top i madh blu. Maria's parents live in New York. Prindrit e Maris jetojnë në New York. Germany's economy is growing. Ekonomia e Gjermanis po rritet. Njejës ose shumës. Ne përdojmë se kur zotëruesi është njejës. Mario's father is going to Berlin. Ne përdojmë gjithashtu se kur përdojmësi është një emër në shumës që nuk mbaron më se. Për shembull, The People's Republic of China. Njerëzit e Republikës së Kinës. My cousin writes children's books. Kushëriri im shkruan libra për fëmijë. Kur një emër në shumës mbaron me se, vendosim apostrofin pas shkronjes se. Për shembull, this is a picture of my parents' house. Kjo është një fotografi e shtëpisë së prindërve të mi. Our friend's new car is blue. They just got it last week. Makina e re e miqve tan është blu. Ata e morën javën e kaluar. Kur një emër mbaron me se, ne përgjithsisht përdorim se. Për shembull, James' brother-in-law is Italian. Kunati i James është italian. He has a collection of Dickens novels. Ai ka një koleksion të novelave të Dickensit. Faleminderit që na ndoqët, si dhe mos harroni të bëni subscribe për videot e reja.